Mirë, tani se shojmë me një tjetër ngjarje të bujshme të javës kaluar, që ishte rastimi i zotit Beçaj. Fakt pam reagime natyrisht nga opozita me të drejtë, por pothuajse një heshtje nga ana e të tijve, pra nga ana e qeverisë, nga ana e Gjoransës, asë një nuk komentonte, gjithmonë atë batutën gati që këto janë punët e drejtësisë dhe në keni të drejtë të komentojmë, pra si shikon qëndrimin e tyre në këtë çështje delikate? Është një qëndrim i konsoliduar i majorancës, në fakt gjithmonë ka pas urdhra të brendshëm që për çdo veprim të drejtësisë askush nuk duhet të dalë dhe të komentojë në media, pasi sipas majorancës nuk ndërhyet në punët e drejtësisë. Mm-hmm. Edhe ditën e njëjtë të gjithë deputetët të cilët erdhën në sallën e seancës plenare u pyetën nga mediat dhe asnjëri prej tyre. Zoti Braçë u ndal. Zoti Braçë u ndal pasi zoti Braçë gjithmonë del gjithmonë nga rreshti, është gjithmonë ai zëri kundër mes është opozita e majorancës brenda radhës së saj dhe deklaroi që vërtet është arrestuar Ilir Beqa, vërtet duhet të flasë drejtësia, por edhe sipas tij Partia Socialiste ka edhe përgjegjësinë morale pasi zoti Beqaj kujtojmë se që nga viti 2013 kur PS-ja erdhi në pushtet ka mbajtur një sër postesh të rëndësishme, ka qenë deputet, ka qenë ministër dhe sërish sipas zotit Braçe mban përgjegjësi në mos penale, sepse përgjegjësia penale në fund fundit është edhe personale, pasi nëse nuk prokuroria dhe gjykata nuk e vërtetojnë që është prezumimi ka pafajësi një grup i gjerë që është përfshirë në atë dosje, përgjegjësia në fund deri personale. Ama kërkoi edhe drejtësi dhe të njëjtin standard për 21 janarin dhe Gërdetin, zoti Braçë. Është gjithmonë retorika e socialistëve për çdo ngjarje, kujtojnë se çfarë ka ndodhur në të shkuar. Kujtojmë deklaratën e zotit Çuçi ditën e njëjtë në parlament kur flitej për Koldean, këshilltarin rumun të kryeministit Rama që tashmë është shkarkuar zoti Çuçi, pasi pati ishte historia me këtë këshilltarin anestë, me këshilltarin e zotit Rama, këshilltarin rumun. Para disa kohësh kryeministri Rama ka marr Florian Koldean, është një ish zyrtar i lartë i qeverisë së Rumanisë, ka qenë në shërbime sekrete rumune, ka marr e ka afruar zoti Rama për të qenë këshilltari i jashtëm për çështje sigurisë. Por më pas zoti Koldea ka pasur një çështje në shtetin e tij dhe më njëherë sapo janë njohur me dosjen autoritetet shqiptare e kanë shkarkuar nga detyra e këshilltarit, por sipas opozitarëve ai nuk duhet të ishte fare që të merrej dhe të ishte një prej këshilltarëve pasi cenohet siguria kombëtare, pasi zoti Koldea ka qenë drejtues në shërbimet inteligjente të një shteti të huaj, pavarësisht se nuk është një shtet jo mik, sërish është një emërim shumë i dyshim. Me rrisë. Kërë kërë edhe pak, zotit Beqe, Flamur Noka në studion e debatit u shpre, mi jep një disa milion euro dhe shkoj dhe unë i bëj. Milion euro. Po, edhe bëj dhe unë burgu. Këshin, ishte një deklarat ironike, zotit Noka, që ku i ironizon drejtsin, e cila, pavarësisht se i dënon një pjesë të mirë të zyrtarve, kur vjen funat e pasuria, një pjesë e tyre nuk u është sekuestruar, nuk është konfiskuar pasuria, por ata vjojnë të gëzojnë milionat që kanë fituar nga korrupsioni e përshpëdrim të tyres. Nuk i dhem dhaj shumë a i burgim që mund? Burgimin mund të bëjtë kushdo 1, 2, 3 apo 5 vite, por kur vjen puna të paraja, aty i dhem më shumë çdo njeriu dhe prandaj ishte ironia zotit Noka që nëse do më jepni mua 43 milion euro, edhe unë me shef e bëj burgun.